Normalisht, para gjitha derbive, sidomos këtë derbi në ndeshjen e radhës, atmosfera në ekip është mjaft e madhe dhe gjithë e dim se çka duhet të bëjmë për ditën e nesër. Mendon që skuadra do të reagoj pas humbjes me Sjav, kur realisht luajtë mirë, por nëse mund të quem një disfate pa fatë? Normalisht, shkëndija si çdo vit edhe këtë vit është e formuar për të dalë kampion në fund dhe ne o fitojmë o mësojmë. Dhe mendoj që pas gjitha ndeshjeve ku nuk mund të fitojmë, patjetër që duhet të mësojmë që gabimet e njëjta mos i përsëritim. Nëse mund të japim një mësim apo një prosi për nesër, cili do të ishte mesazhi i Mevlana Adilit në mend të gjithë skuadrës? Po besoj që mesazhin e din gjithë, të vinë sa më shumë në numër. Këto ndeshje janë ndeshje që luhen për tifoz, që luhen për qytetin. Ne shumë mirë e dim se sa është e rëndësishme ndeshja e nesërme për gjithë qytetarët, sidomos për tifozat tonë, për ballistat, është më shumë se një ndeshje. Dhe ne si futbollistë duhet edhe pak të dalim nga veçja që të japim me atomin e fundit. Dhe sa i përket mesazhit tim më të madh është që mendoj që nuk ka nevojë që duhet të injorojmë totalisht, që mos japim prezencë atyre futbollistëve. Dhe në fund të gjithë së bashku të festojmë fitoren.